Bovlo. Ake mujta që shia. A vlona. Be sako. A, qa me bo? Dë vjetë. Qa me bo, thash? Dë sende. Qa me bo, thash? Po, qysh, po. Qa me bo për vete ki, tehon? Po, po. Qysh të? Jam shqiptar që janë bashkum, bedojmë njoni tjetrin, kena me kalu kipko, qa me bo shkona ka pru shpinin, shpirtin që më habitam këtë, po që është bje kope që tash vokti goti të më vetë të hojna një drogë bukë e të festojna vitin në ri. Jo e cigare po shumë dhe se vokti buke që. Po se dhe do, kjo po të do? Po ja të nuk ka të loshe, e nga mlazdi. Po në dhe si mo kdojsh, mi një të shkosh, kjo të kujet në kajt e jo në po. Jena të knash, ku të më dënë mu, unë do ty, aj, aj, e tove të një një tjetërin. Masha Allah, o jena të bashkume dhe kena dhe kalu. Uri me viti ri, i shora shumë shpet bashkum, që u jetë vita. Me të tjetë tonë që jetë Gjermani. Kale një mirë e faliminderit. Bani hoqet, papa. Bani hoqet, papa. Që është, që gorat, s'ki nevoj. Nesja, Hani, nesja. Nesja. Ajde urime viti ri. Urime viti ri, ishola shumë shpejt e largoj nga kitë se zbi. Urime viti ri, ha, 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 haqe, haqe, këzuar viti në ri, këzuar viti në ri, edhe jam këzuar viti në ri, me uj, qa me posë roka s'kem që të një e këta qi. Ajde këzuar viti në ri. Qe, pa të një e në ka qitë loka, beshe, me mështë bolitës. Duar që duar. E, me mështë bolitës se... Kjo mos gnoq, ha? Që është? Ajde këzua! Që të rohë, ma e në gjithë mërë po që po sëtu më po të e lorë. A? Sëtu më po të e lorë. Jo më të e lorë, ha?